Për Julia dhe Malcolm Young, të drejtat e njeriut janë një pasion i përbashkët. Kështu që kur babai dhe vajza dëgjuan për një marshim për afrikano-amerikanët që vdiqën të arrestuar nga policia, ata e dinin se duhet të ndodheshin aty. Edhe gjatë një pandemie. Ai dhe nëna ime më rritën që të shqetësohesha vërtet për njerëzit e tjerë dhe pabarazinë dhe padrejtësitë në botë. Babai dhe vajza kanë një hetje për drejtësi shoqërore të ndjekur në profesione të ndryshme. Malcolm është avokat që promovon të drejtat e të burgosurve. Julia jep mësim historie në kolegj dhe ka shkruar një libër mbi emigracionin. Në korrik të vitit kaluar ata morën pjesë në një protest për fëmijët e migrantë jashtë Kapitolit të Shteteve të Bashkuara. Julia i dërgoi email babait të saj për një aksion të planifikuar të mosbindjes civile. So I forwarded that. Kështu që ja përcolla babait dhe i thash, a dëshiron të arrestohemi së bashku? Dhe unë i thash, Julia, një familje që arrestohet së bashku, qëndron së bashku. Dhe u arrestuan vërtet. Në kaosin që pasoi, lidhja mes babait dhe vajzës u forcua. Ishte një pozicion shumë delikat. Krahët janë pas shpinës. Pata një reagim emocional kur pash baban tim në pranga. Po na veçonin dhe kërkova të shoh nëse ishte mirë. Dhe pash që po më shikonte duke më përshpëritur, a je mirë? Çfarë mund të jetë më e mirë për një baba se sa të ndjejë shqetësimin e fëmijëve të tij për të? Disa muaj më vonë, dueti u thoi drejt Dillit, Texas, për të intervistuar gratë hispanike që po kërkonin azil në Shtetet e Bashkuara. Në një moment, Julia ndjeu se po u kërkoja shumë, dhe ajo u kthye nga unë dhe më tha, babi, ajo po ndihet vërtet jo komode, kjo nuk është mirë. Dhe ndërsa java vazhdoi, unë kuptova se ai është me të vërtetë i aftë të nxjerrë histori nga njerëz që mund të jenë pothuajse të traumatizuar për të rrëfyer ndodhitë e tyre. Malcolm, i cili filloi të protestojë gjatë luftës së Vietnamit, thotë se e ardhmja duket e ndritshme, ndërsa Amerika përballet me padrejtësinë racore. Ndërsa shikon Julian dhe të rinjtë e tjerë tani në rrugë në mënyrë paqësore, por duke bërë presion për të avancuar këto kauza, ka shpresë se do të ketë sukses. Nëse nuk erdhi sot apo dje, do të vinë nesër. Dhe kjo është një arsye më së mjaftueshme që ky ekip aktivist të festojë në ditën e babait.